Mungesa e hapësirave publike për parkim është një nga problematikat që shqetësojnë pushuesit në qytetin e Durrësit. Ky shqetësim është akoma dhe më i madh, sidomos për pushuesit në zonën e plazhit. Kjo problematik shpeshherë bëhet shkak për krijimin e trafikut në këto zona, pasi shumë automjete parkohen edhe kundër rregullave të qarkullimit rrugor. Situata përkeqësohet gjatë fundjavës, ditë në të cilat numri i pushuesve është akoma dhe më i madh, duke shtuar kështu numrin e automjeteve në këtë zonë. Në krahasim me vitet e kaluara, pushuesit do të dëshironin që kjo gjendje të kishte ndryshuar disi, që të kishte ndonjë përmirësim, por duket se të vetmit përfitues janë pronarët e hapësirave private për parkim, hapësira të cilat janë të mbushura me automjetet e pushuesve. Edhe pse është zona me vijën më të gjatë bregdetare në Shqipëri, Durrësi është ende larg ofrimit të kushteve për një turizëm cilësor.